بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Dje, në dersin e kalum, i përmendëm shkaqet, ose lloji i parë, llojin e parë të shkaqeve, cilat e dërgojnë njeriu në zjarrin e xhehenemit. Pa ato ishin shkaqet cilat, nëse njeriu i vepron, e dërgojnë në zjarrin e xhehenemit, dhe aty do të mbetet përgjithmonë. Po nëse vdes pa u pendu prej tyre, aty do të qëndron për herë. Kurse në dersin e sotshëm, e që është mezhlisi 27, mendimin e Allahut, inshallah, kena mi përmend, shkaqet cilat, ose llojin e dytë shkaqeve që e qojnë njeriu në zjarrin e xhehenemit, pra ai që i vepron ato e meriton zjarrin e xhehenemit, mirë, po nëse hyn aty, nuk do të qëndrojë për gjithmonë. Shkaku i parë që do të përmendim sot është mos respektimi prindve, pra i nënës edhe i babës. Por mos respektimi ndaj prindve është që ti me ndërprej ose me shkput atë që ki obligim në raport me ta, që është mirësjellja apo mbajtja e lidhjeve farefisnore e kështu me radhë, ose me ju drejtu me fjalë të këqija, me fjalë jo respektuese, ose dhe ma keq me vepru diçka të keqe në raport me ta, por me ngrit dorë ndaj tyre, kështu me radhë. Allahu subhanahu wa taala në surën Isra në jetët 23-24, thotë, më ka Allah, Rabbuke, ella ta'budu illa ija. Zotë jëtë ka gjiku, ka marrë vendim, që mos të adhoreni askën tjetër përveç ti. Ma bilua e lidejni ihsana, dhe me prindrit, ose me dy prindrit, të sileni me mirësi. Të sileni mirë me prindrit. Imma jeblugan në indek el kibara, ahadu huma au kila huma, tala të kulla huma uffin, wala të nëher huma. Dhe nëse ndonjërin për tyre, apo dhe të zbashko, i zem plishnija të ti, pronën kujdesin ton, atër atyra asë mos u thuaj uf, dhe asë mos i qërta ata, do të mos i kundërshta, pëllatën herë huma mos i kundërshta, ma kulla huma ka ulen kerima, dhe drejtoja atyre me fjallë fisnike, me fjallë respektuse, me fjallë të mirë, po me fjallë cilat, kur i drejtohesh, tregojnë respekt ndaj tyre. Wa khfidh lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sot shtrije para tyre krahun e përulësisë në shtrimit prej mëshirës që ke ndaj tyre. Edhe thuaj Zoti im, mëshiroj ata ashtu siç u kujdesen për mua kur isha i vogël, kur isha fëmijë. Pashtu në surën Lukman, ajetin 14, Allah thot, e në shkulli i valivali dejke, i lejje lë mësirë. Falenderon mua, të regohu mirë njësë për mua dhe për ty prindrit e tu. Thot, nga se të unë është fundi i gjithë juve, i juve. Dhe Allah i te, edhe i prindrit e tu, edhe gjithë njerëzë, do të rinjallën dhe do të përfundojnë të Allah, s.a. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thot, thalathatun, kad harram Allahu aleyhimul gjenne. Janë tre persona ose tre grupe njerëzve, tri kategorit njerëzve që Allahu ja ka bëhë haram gjenetën, ja ka ndalu me hinë gjenet. Mud binul khamr, alkoholist, a që është një varu për alkoholit. O l'akul i validej, edhe e që nuk silët mirë me prindë të ti, është mos respektus. O dëjuth, e ledhi ju kërru l'khumë thëfi ehlihi. Thot edhe dëjuthi, është aji cili është i pajtimit me po të keshën, pra gjërat e pamoralshme në familjen e ti, të gratë e ti, nana, gruja, motrat, vajzat e kështu me radhë. Pra është i pajtimit që me po të keshën amoralitetin të këtu, nuk i prish punë kjo. Këtë hadith transmetojnë e Sahihu e Imam Ahmedi. Pra këta tre persona, Allah ja ka ndalu hyrjen në xhenet. Shkaku i dytë është shkputja lidhjeve farefisnore. Po kur njeriu e shkëput lidhjen cilën e ka obligim me mbajnë dajtë afërm e ti, po drejtat, pavarësisht janë drejta fizike, trupore, apo drejta të pasurisë, e shkëput këtë lidhje edhe nuk i përmbush të drejta ndaj tyre. Xhubejr ibn Mut'imi tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la yadkhulul jannata qati'. Qale Sufyan, yani qati'ur rahim.
Bon, ka me hynë gjenet, aj që i ndërprin. Sufjani, Allah më shrof, ka thonë, për qëllim është aj që i ndërprin, edhe shkput lidhjen farefisnore. Po nuk e krynë obligimet që i kanë ndaj tafërëve ti, detyrat, ato obligimet cilat e ka ngarku Allah. Pra, mbajt lidhjen farefisnore. Këtë hadithë transmetojnë Buhari dhe Muslimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu thot hadithin që transmeton Abu Huraira, inna ar-rahima qamat fa qalat lillah. Thot lidhja farefisnore është ngrit, edhe i ka thonë Allahut, hadha maqamul 'aidh bika min al-qati'. Thot kjo është vendi me cilin kërkon mbrojtje ai i cili don mbrojt prej ndërprerjes lidhjes farefisnore. Qala na'am, Allah i ka thonë po. E ma të rëdhina në esile me në wasa lëki. Sa ta nuk e i knashën që on me vazhdu lidhjen me atë që i vazhdojnë lidhjen të farefisnore. Pra Allah subhanët ala vazhdojnë lidhjen me atë që i vazhdojnë lidhjen të farefisnore. Wa aqta'u men qata'ati. Kërse i ndërprejnë lidhjen të të ndërprejnë lidhjen me atë që i ndërprejnë lidhjen të farefisnore i shkut. Kalet bela. Pra thënë lidhja farefisnore ka thonë po, jam i knashën me këtë. Kale fe dhalike lëki. Të dhe liki, leki, thot, Allah këtë takon ty. Të i ka thonë lidhës farefisnore. Thu me kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ikra u inshitum. E jam e sëmë këtë, nëse dëni me kuptu këtë, me mjëra të lezane, nëse dëni fjallin Allah subhanët, talja surën Muhammed, pa në ajetet 22-23, thot, fe hel asajtum, in të walejtum en tufsidu fil ardi, wa të këtë i u arhamakum. Thot, jo, o hipokrit, munafika. Nëse ja këtheni shpinën, besimet, imanit, atër jo keni me bon nga tresa në tokë. Keni bo shkatrime. Edhe keni me shkatru lidhjet farefisnore, keni me ndërprej lidhjet farefisnore. Ula i ka ledhine l'anahum Allah, fa asammahum wa a'ma absarum. Të të tëjnë ata cilët Allah i ka malku. Edhe i ka bo të shordhë, edhe sytë të tyre i ka vërbu. Pra shikimet të tyre i ka vërbu. Këtë hadith është mutafekun alejhi lejë, pra transmetohen Bukhari dhe Muslimi. Pra ndaj është në gjendje shumë e keqë, apo fatë keqëse shumë prej muslimanëve sot të regohen të shkujdesur, atë pavë e menshëm për këto dy gjëra. Pra nuk i kryjnë obligime dhe tyra që i kanë ndaj prinderve, por nuk i hapin hakun atyre drejten, po ashtu edhe tafrën tyre. Ka nuk i mbajnë lidhjet farefisnore. Pra ka shkput këtë lidhje, litarin mes tyre dhe mes tafrën tyre. Tyre. Edhe argumenti që le në selin ata është se thonë tafërmit ton, edhe ata nuk përmboj lidhjet farefisnore më një. Ata për shkutin lidhjen. Shqo që asë nuk përmboj në këtë lidhje. Mirë po kjo argument, ose kjo provë që e selin ata, nuk ju bëndobi. Nga se në islam, në bajtë si lidhje farefisnore është ajë cili ju ndihmon tafërmë ti, pra i mboj lidhje farefisnore më ta, kur ata ja shkusin këtë lidhje. Jo kërë e bënë këto në mjërë, do thënë si shpagim. Ata më vinë, ata më bëjnë lidhën farefisnore, ata më dihmojnë edhe një dihmojnë të. Për ndryshë, i shkëpës edhe në lidhët. Kjo nuk logaritet bëjnë të lidhën farefisnore. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadithin që e përsjell Amr ibn As, radiallahu anhu, thot, lejse l'wasilu bil mukafi. Nuk logaritet bëjnë të lidhën farefisnore, ai cili e bënë këto në mjërë të shpagimit. Pra nëse më vjen, edhe në ishkaj. Nëse unë ndihmon, edhe unë ndihmoj atij. Walakin al-wasila alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha. Mirë po, thot mbajtës lidhje farefisnore llogarit ai që kur ata të tjerë të ndërprejnë këtë lidhje, ai e lidh, ai e mban këtë lidhje. Kjo llogaritet mbajtës lidhje farefisnore te Allahu subhanahu. Me këtë hadith gjithashtu e transmeton Buhariu, Tirmidhiu, Abu Daud dhe Imam Ahmedi. Abu Huraira radhiyallahu anhu tregon se një njeri e ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, inna li qaraba asluhum yaqta'unani au yaqta'uni, ka thonë i dërguar Allah, thotë unë kam disa tafra, ora ju ndihmoj atyre, e mbaj lidhjen me ta, mirëpo ata po pekputin këtë lidhje, ata nuk po e mbajnë, po shkusin këtë lidhje. Wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya, thotë unë ju bëj mirë atyre, sillën me mirësim ata, kurse ata sillën keq me mua. Wa ahlumu alayhim wa yajhaluna alay. Thotun e tregohem i butë me ta, ata treguan pa drejt ndaj meje. Pa treguan arrogant. Po ka dosh me pyet pejgamberin se çysh me vepru me këtë tafër, këtë rast. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë,
إن كنت كما قلت فكان ما تصفهم المل. Thot nëse je ashtu qysh po e përshkruan veten, qysh po tregon për veten tonë, atëherë thot kjo është sikur më u hedh atyre, sikur më u hedh porosh në fytyrë. Po kjo është gjendja jote. Po nuk këta dhe transmetojnë muslimi edhe Imam Ahmedi. Kurse ne transmetojmë tjetrat la yaza wa la yazalu ma'aka min Allah zahirun alehim ma dumta ala dhalik. Po për dhe sot e vazhdon këtë gjendje, vazhdimisht kemë postën ndihmës prej Allahut. O komentar një melek që ndihmon, një robi Allah subhanahu teala që ndihmon ty. Po edhe këtë hadith, ose këtë pjesë transmitimit e përcjellin e muslimi dhe Imam Ahmedi. Pra nëse te i mban lidhje farefisnore, po mban këtë lidhje, kur ata e shkëpusin, atër dije që ty takon përfundimi i mirë i lavdruar. Kemi pas rezultatet e mirë. Edhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala ta kanë më kthy. Pas një kohë ata kanë më bëjt lidhje farefisnore me ty. Edhe çu ka thonë pejgamberi son ti, nëse i bën lidhje farefisnore, kështu ta shpusin ose sikur më hedh aty në prush. Pra disa dietar ka thonë çato të mira që jep atyre. Çat pasuri e tjera të mira që jep edhe ata që i hajnë ato, edhe nuk ta kthejnë me të njëjtën mënyrë, do thotë është sikur më mbush barkun aty në prush. Ose disa tjerë ka thonë qëllimi është se kjo më hedh prush në fytyrë, pra që i nxihen fytyrat e tyre. Te këtë mënyrë i për ul ata. Edhe interpretime tjera që dietar janë ka thonë këtë hadith. Shkaku i katërt i hyrjes në xhenet është marrja e kamatës. Me hunger kamatën, e shon Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala surën Ali Imran, ajetin 130 deri në 132 thotë: "Ja ayyuhalladhina amanu la ta'kulu ar-riba" Adhafën më dhaafën, ojë që këni besu, mëse mërni, mëse hani kamatën shumë fesht. Po që shtohet, po dihet kur mirët kamatë, shtohet vlera. Wa të kullaha leallekum të flihun, sa të dhe keni frikë Allah që të shpëtoni. Wa të kullaru letiju iddet lil kafirin, sa të dhe keni ruajnë i për zjarët, keni frikë zjarët që është pregadit për ju besimtarët. Wa atiju Allah wa rësula leallekum të rhamun edhe bindju një Allah dhe të dërguar e ti, mënyrë që t'jeni të pshëruar për Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala ka kërcënu ashpër atë personi cili i ka ardhë këshilla për Allah që do të është haram me marë kamatën, a i ka vazhdu me marë kamatën. Edhe ka kërcënu që këtë do të qëndroni për gjithmonë zjarë gjehnemit. Pasurën Bakara në jetën 275, Allah thot, Elledhine jekullu në rriba, La yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ata cilët e marrin kamatën, fajtën, e pranojnë, e hajnë ato, thotë ata ngriten ashtu që zgritet ai që e ka çmend shejtani, djalli me prekjen e tij. Po kështu i përshkruan Allah subhanahu wa taala. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Thotë kjo është ky dënim për ta se ata thonë që tregtia është njëjtë sikurse ribaja, sikurse kamata. Po njëj, si me bo trikti, si me bo kamot, është njëj, si me mor fajtë. Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mirë po thotë Allah e ka leju trektin, shit blerin. Kurse ka bo haram, e ka ndalu kamotën. Fa men gjaehu me u'idhatun min rabbihi fënteha, felehu ma salafa wa emruhu ila Allah. Thotë ati që i vjen, i ka ardhë këshila për zotit ti. Po që kamotë është haram, nuk lejot me mor, thotë Allah është ndalu, është ndërprejt, o thonë nuk e vazhdojnë ma. Thotë ati i takon pasuria që ka fitu maharët. Po nuk e ka, e ka halalat pasuri, edhe pse e ka fitu me kamat. Nëse është pendu, është dërprej për jasaj. Po emruhu ila Allah dhe qështja ti është Allah. Po men adef e ulaj i ka shabu nari, hum fiha khalidin. Mirë pa ajtë që kthehet, edhe vazhdan me marë kamatën, pasi që i ka orë kështila për Allahot, dhe të këta do t'jen, janë banor zjarë i gjahnamit, ku të qëndrojnë për gjithmon. Shkaku i katër dështë me hangër pasurin e jetimit. Me shpenzu pasurinë e jetimit. Pavarësisht çfarë jetima janë, janë vajza apo djem. Po me marrë dhe mos mi kushtu rëndësi, do të me lujt me këtë pasuri. Allah subhanahu teala thot innal ladhina yakuluna mal al yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara. Ata cilët padrejtësisht e hajnë pasurinë e jetimve. Thot ata në barkun e tyre pra hajnë edhe përbin edhe vendosin zjarë gjehnemit. Po zjarë. Po jaslau në sejira, thotë ditën kiametit, do të dënohen me zjarë flakrus. Kjo është ajeti i 10 surës Nisa.
Jetim në islam llogaritet ai ai cilët i ka vdek baba para se me hyn moshën madhore. Ati cilët i ka vdek baba para se me hyn moshën madhore, kjo është jetim në islam. Shkaku i pesë është me dëshmur rreshëm. Ibn Umair radhiyallahu anhu më tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lën të zulë qadam mushahidi zur, hatta yujibu Allahu lahu an-nar." Hadithin transmeton Ibn Majah. Edhe do thotë disa dietar thonë hadithi është i sakt, kurse disa dietar thonë është i dopt. Mirë po, do thotë ka hadithe tjera që të shmojnë për saksin ose origjinën e saksisë këtij hadithi. Thotë ai i cili dëshmon rrejshëm nuk ka më lviz për vendin tina, po në ditën e kiametit përderisa Allah t'i apoj obligim hyrjen zjarrin xhehenemit. Po detyrimisht ka më shtinë në zjarrin e xhehenemit. Dëshmia rrejshëm, se llogaritet dëshmia rrejshëm. Njeriu me dëshmu për diçka pa ditë. Por nuk ka informata, nuk ka njohje të duhura. Informatet i ka të sakta, informatet i ka të pasakta, se jo të mjaftushme, ose nuk ka hiç informata dhe dëshmon për një gjë. Kjo është dëshmia rrejshme. Pa duhet të më pas kujdes, se shpesh ndodhë se edhe ne dëshmojmë për një gjë pa pas informata sakta ose të mjaftushme për atë. Ose tjetra është me ditë, me pas informata mjaftushme për me dëshmu për atë gjë, mirë po dëshmon të kondër të nësaj, po të kondër në realitetit. Pra, njeri ju dëshmoj vetëm për atë që e din mirë, pa kur farë dyshimi. Andaj në një hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë një personit të rrosh shëms, apo e shet diellin, për qartë këthjel, ka le nam, ka thonë po, ka le alamith liha feshet, e u da. Për të dish një gjithë, dhe thote, e din ki informata sakta për të ashto qysh për e shet diellin, pa kur farë dyshimi, atër thotë për atë gjithë dëshmo, për të ishe thotë leja, shmangi dëshmis. Shkaku i gjashtë është rishveti. Me marë rishvetën ose me dhonë rishvet. Për një vendim apo për një gjykim. Abdullah ibn Amr, radiallahu anhu, të rëgën se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë errashi wal murteshi finnar. Për në hadithe e transmetojnë Tirmidhiu dhe tjertë. Ai që jep rishvet, edhe ai që e merë rishvetën, jenë zjarë gjehnamit. Pa që jep miton, edhe që e merë miton, jenë zjarë gjehnamit. Nihaja, thot, errashi men ju'ti alladhi ju'inuhu ala al-batil. Errashi është ai cili jep pasurinë edhe i ndihmon atij tjetrit në kotën. Po gjë që nuk i takon, është si takon atij me marr. Wal murtashi al-akhid. Kurse murtashi është ai që e merr ato. Fa amma men ju'ta aw man ju'ta tawassulan ila akhdhi haqq aw daf'i dhulm fa ghayru dakhilun fi. Fa ghayru dakhilun fi. Mir po thot ai cili jep për me arrit me nxjerr një hak tina, një drejt tina, apo për me largu një padrejtësi, një zullum që ju ka bu, kjo nuk hen këtë hadis të pejgamberit sa. Pra nuk është, nuk hen këtë ndaljes të pejgamberit sa, ose në këtë kërcënim. Pra dhe një rëshvetët, ose marë rëshvetët, është për i shkaqeve që e shohë njërë në zjarë që hënë. Më një somë ka thonë, dytë janë në zjarë të që hënë. Shkaku i katërt, arabishut el jeminu lë gëmus, betimi rajshum. Herthi ibn Maliku të regonë se, radiallahu, tregon se e ka dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në haxh, kur ka qenë mes dy xhemerateve, pra aty ku hedhin kurt. E ka dëgju duke thonë, me një këtata male e khejhi bi jeminin fajgjera. Ai që e merë një pasuri dhullahu ti, me betim të rajshëm, me dim të mëkatit, pra betohet rajshëm dhe mëkaton. Feljet të bëhu e mëkade humin e narë, të dhe dherlit e pragadis vetës ti një ullëse në zjarë të gjehnamit. Ju bëllje shahidukum ghaibekum. Thot, ata që janë prezent, le ta përcjellin këtë fjalë për meja atyre që nuk janë prezent. Le t'ja përcjellin atyre. Mërëtejnë e o thelatën, thot, këtoa ka thonë dyherë apo triherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Këtë hadith transmetojnë Bukhari dhe Muslim. Arabisht quhet ghamus, betimi ghamus. Ghamus do thot i zhytur. Nga sa i që betohet, kë betim e zhyt ato thellë, po betusin me këtë betim të rrejshme e zhytë thellë në mëkat. Pasaj e zhytë thellë në zjarët e gjehnemit. Po nuk ka dalim nëse ai betohet rrejshme për një gjë që e pretendon, që e kërkon ose që e pohon që është e ti, edhe me qëllim që të gjykohet në favor tina, edhe mi takuaj e gjë. Po edhe këllë agaritet dohon që kemi rrejshme. Apo betohet
rrejshëm, duke mohu një gjë, duke refuzu dhe mohu, mënyrë që pastaj do thotë mu të regu pa fajsi, apo mu shfajsu ati, aj, pri ati me kati, pe asoj që i nkarkohet. Në dy raset, logaritë që është betu rrejshëm. Shkaku i nëntë është me gjikun mes njerëzve pa dije, apo me gjikun mes njerëzve pa drejtësisht, edhe duke ja majtë anën njanit, ma shumë se sa tjetërit. Hadithin që transmeton Burejt ibn Hasib radiallahu anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el kudhatu thalatha, gjykatësit janë tre. Wahidun fil janna wa ithnani fil nar. Një është në xhenet, thotë dy janë zjarri i xhenemit. Fa amma alladhi fil janna fa rajulun arafa al haqa wa qada bihi. Thotë ai që është në xhenet është ai i cili e ka njoft, e din të vërtetën, edhe ka gjykuar me atë vërtetë. O rajulun arafa al-haqqa fa jara fi al-hukm fa huwa fi an-nar. Kurse tjetër thotë që e din të vërtetën, e njeh të vërtetën, thotë edhe gjykon kundërtën e saj, po pa drejtësisht, thotë ai është zjarri i xhenemit. O rajulun qadha lin-nas ala jahlin fa huwa fi an-nar. Gjithashtu thotë njeriu i cili gjykon për njerëz pa dije, me ignorancë, thotë edhe kjo është zjarri i xhenemit. Këtë hadith e transmetojnë Tirmidhiu, Abu Daud dhe Ibn Majah. Shkaku i nëntë është mi mashtru ata që Allah subhanahu wa taala t'i kalon nën përgjithësi, nën kujdesari. Mos mu tregu i sinqert për ndaj tyre. Po mos jell ndaj tyre me gjëra që nuk janë në interesën dobi tyre, apo në interesën dobi të punës. Ma'qil ibn Yasar radiallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pa sa të kam dëgju pejgamberin sa duke thonë, ma min abdin yastarihi Allahu ala ra'iyatin yamutu yawma yamutu wa ghashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna. Po çdo rob që Allah subhanahu wa taala i kalon përgjësi, ja kalon përgjësi kujdestari dikon tjetër. Po çaj është kujdestari i tyre, përgjësi i tyre. Edhe pastaj thot vdes në këtë duke i mashtruar ata. Po ditën kur vdes është duke i mashtru ata, thëtë Allah subhanahu wa taala këti robi ja ka bo haram gjenit. Dhe këja ditë është i përgjithshëm. Pra s'pari këto hën, burri, dhe thot në familjen e tina. Allah subhanahu wa taala ja kalon familjen përgjithsi. Grunë dhe fëmijët e tij. Në kujdestari. Edhe nësaj, dhe thot, i mashtran ata, nuk të rgohet i sinqert me ta, për nuk silën dhe i tyre, me gjëra që ju bojnë dobi atyre, në interes t'yne, atër hinë këtë hadith për nga mërë sasë. Po ashtu këto hinë edhe kryetari shtetit, pushtetari udhëheqësi, që Allah subhanahu wa taala ja kalon në udhëheqje, do thotë këtë popullin e ti. Dhe çdo kush tjetër që do thotë e ka marrë një përgjegjësi, ose nën të, janë disa persona cilët i udhëheqaj, po ka të udhëhequr. Për këtë tregon hadithi që transmeton Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu pi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa të kam dëgju të dërguar nga Allah sallallahu alajhi wasallam thot kullukum ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi, çdo kush për ju është çoban, edhe është përgjegjës për atë që e ka nën kujdestarinë e tij. El imamu ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi, imami pra kryetari i shtetit, po imami i xhamisë sot është çoban, është përgjegjës për ata që i ka nën udhëheqjen e tij. والرجل راع في اهله ومسؤول عن رعيته. Thotë burri është çoban në familjen e tij. Thotë është përgjegjës, pra do të jap llogari para Allahut subhanahu wa taala për anëtarët e familjes së tij që i ka marrë në përgjegjësi. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Thotë gruaja është çobane në shtëpinë e burrit saj. Thotë do të jap përgjegjësi para Allahut subhanahu wa taala për atë që ka marrë përgjegjësi. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Thotë edhe gjithashtu edhe shërbëtori është çoban te zotëria e tij. Thotë edhe është përgjegjës, pra do të jap llogaritë Allahu subhanahu teala për atë që ju ka lënë përgjegjësi. Pastaj prapë janë son pa konfirmon këto apo të kullukum ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi wa kullukum ra'in. Pra keni kujdes, pra çdo kush për ju është çoban. Po çdo kush ju ka ngarkuar diçka, ka përgjegjësinë e tij. Po do të jetë përgjegjës, do të jetë llogari për atë që ju kalon në përgjegjësi. Hadithin transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Shkaku i 10 është skulpturimi apo pikturimi e gjërave që kanë shpirt.
Po njerëz apo kafshë kështu më radh. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kullu musawwirin fi an-nar. Çdo piktor ose skulptor është zjarr xhenemit. Yuj'alu lahu suratun sawwaraha nafsan fatu'adibuhu fi jahannam. Pikturën ose skulpturën që e ka bë, thon ditën e kiametit kom ju bën kom ju dhon imazhi i një shpirti që do ta dënoj thot në zjarrin e xhehenemit. Hadithin transmeton Buhariu Muslim. Kurse në transmetimin e Buhariut çndron thot men sawara suratan fa inna Allaha mu'adhibuhu hatta yanfaqa fiha ar-ruh wa laysa binafiqin fiha abada. Thot ai cili e bën një skulptur ose një piktur, Allah subhanahu wa taala vazhdimisht do ta dënoj ato, do ta ndeshkoj derisa ai ti jep shpirt që soi pikturës ose skulpturës. Ti fryj shpirtin të. Po taj kursën si s'ka mësimi fri e shpirt. Po vazhdimisht ka me kanë në ndenimin e Allah. Hadithën transmetojnë pra Bukhari dhe Muslim. Kursë saj përket pikturimit të pemve, drojve, bimve ndryshme, frutave, e kështu më radhë që dhe të Allah i ka kriju që trupa pa shpirt, atër nuk ka të keshe si pas mendimit shumicës djetarve, gjumhurit. Po pjesa dërmuse djetarve e lejojnë këtë gjë. Kursë ka bi djetarve që e ndalojnë edhe këtë. Ja së është transmetun hadithën e Buhariut radhiyallahu anhu, që thotë e kam dëgju pejgamberin sa sa, thotë, kale Allah, Allah thotë, wa men adhlemu, kale Allahu azza wa jall, Allahu azza wa jall ka thotë, wa men adhlemu mimmen dhahebe jakhluku ke khalki. A ka njeri ma të padrejt, se aji cili mundohet me kryu ashtu që shkom kryu unë. Fel jakhluku darretën, au jakhluku habbetën, au shaira. Thotë, nëse mundohen, atër le ta kryojnë, në kokër të misrit, apo në kokër të grurit, apo në kokër të elbit. Po këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend gjëra që nuk kanë shpirt. Prandaj një pjesë e dietarëve thonë që edhe këto është ndaluar me pikturu. Këtë hadith transmeton Buhariu. Shkaku 11 është ajo që pohu është pohun hadithën e Haritha ibn Wahb, pe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ela ukhbirukum bi ahli an-nar. A donit ju njoftoj se kush janë banorët e zjarrit xhenemit? Fët kullu utull një një gjawadhin mustekbir. O gjdo kush i cili është utull. Utull është ai cili është arrogant, i ashpër, i cili nuk të rëgoti i but, as ndaj haku, ndaj dëvërtetës, as ndaj krijesave të Allahs, ndaj njerëzve tjerë. Rëgoti arrogant me ta, i ashpër, do së rëgoti i but. Mirë pas nuk e zbut vetën ndaj dëvërtetës. Gjawad është ai cili është lakmitari i madh, koprac. Është i babzitur mas pasurisë. Dëshiron që sa më shumë me mbledh për pasurisë. Mirëpo njëkohësisht nuk jep, nuk shpenzon për kësaj pasuri. Nuk i ndihmon tjerëve. Pra është amaçor, është koprac. Është lakmitar dhe njëkohësisht është koprac. Mustekbir është mendje e madhe. Do të thotë ai i cili mendje e madhe në islam që shë ka definu vetë pejgamberi sa nësëm plogaritë të ajë cili refuzon të vërtetën edhe nuk të rëgohet i thjesht modest ndaj njerëzve tjerë. Pra ndaj gjithmonë mendje e madhe e shë vetën që është maj ngritur si sa tjertë, maj lartë. Po ashtu mendon që mendimi, opinionit ti është maj sakë si sa vërtetë, ose sa haku, kështu që e refuzon ato. Po kjo është mendje e madhe. Shkaku i 12 është përdorimi i anëve tarit dhe të argjendit. Po mi përdor anët që janë pi floririt, pi argjendit, me hangrë dhe me pinto. A kjo nuk ka dalim e bajnë këtë, e veprojnë këtë burat apo gratë. Për dy gjinit është të ndalume. Umu Salem e radiallan ha, të regon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, e ledhi jeshrëbu fi anjet il fidda, innama të gjergjru fi batnihi gjehennem. Rinaro gjehennem. Thot aji që pin në anë të argjendit, thot aji në barkun e ti ka vendos, pra i lëviz, i vlon zjarë për i gjehennemit. Pa hadithën i transmitohen Bukhari o muslimi. Kërse në transmitet muslimi thot, inna ledhi jekullu au jeshrabu fi anjet i dheheb o lfidha, inna ma ju gjergjru fi batnihi naro gjehennem. Thot aji që hanë dhe pin në anë të qoririt dhe të argjendit, të tajnë në barkën e ti vendosë, jarë gjëhnemit, i cili dhe thot aty i vlonë, edhe i lëviz.
Prandaj, këto ishën disa prej shkaqeve që ai cili vepron e dërgojnë zjarë gjehnemit. A nësë Allah subhanahu teala nuk e fal, do thotë do të hyj aty. Mirë po, do nëse ka vdekur këtë gjendje, pa u pendu për tyre. Mirë po, nëse Allah subhanahu teala e fal, atëherë do të hyj. Do thotë në xhenet. A nësë Allah subhanahu teala nuk e fal, por është në dëshirën e vullnetin e Allahut, nëse ka pas tauhid, atëherë pas një kohë Allah subhanahu teala e nxjerr prej zjarrit të xhenemit. Andohet të kemi kujdes dhe të ruhemi për shkaqeve që na dërgojnë zjarë të gjehnemit. Po t'i dimë dhe t'i mësojmë ato shkaqe që na dërgojnë aty, mirë po gjithashtu dhe shkaqe që na largojnë për zjarë të gjehnemit. Po dyja du t'mi mësu. Njën që me fitu në shtëpinë për hershme, po me hinë gjenet, me fitu gjenetin Allah s.p.t. Dhe du t'a dimë se jeta kësaj botë është shkurt, është një knesi e shkurt që thotë Allah s.p.t. në Kur'an. Po shumë shpejt kalon, shumë shpejt ka më zhduk jeta kësaj bote. A do ta lutim Allahun subhanahu wa taala që na forcojnë në vërtetën derisa të vdesim. Atë na ringjall me ata që Allah subhanahu wa taala i ka begatuar, prej besimtarëve dhe besimtarëve. Pra lutim Allahun subhanahu wa taala që më na forcojnë këtë vërtetë. Edhe më na vdek këtë vërtetë. Po me dhon shpirtin ton duke qenë në këtë rrugë të vërtetë. Në falë neve, prendur e tonë, dhe gjithë muslimanve, Allahu alim, wa salli Allahu alim, bina Muhammed, wa ala alihi, wa sahbihi, wa sallam.